Zoti Merkoçi, ka pasur një reagim nga ambasada amerikane, e cila thekson se e ngarkuara me punë që ndodhet në ambasada amerikane ka takuar kryeprokurorin e posaçëm të SPAK-ut Klodian Braho dhe kreun e BKH-s Joni Keta. E ngarkuara me punë i ka përgëzuar për rolet drejtuese që kanë marrë si Joni Keta po ashtu dhe Klodian Braho. Por ajo që po themi ritheksohet nga ambasada amerikane është se thonë që e mbështesin SPAK-un në luftën kundër krimit të organizuar dhe trafikut të narkotikëve. Siç ka deklaruar sekretari Rubio, ne do të përballemi me kartelet e drogës kudo që ndodhen dhe kudo që veprojnë kundër interesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Detyrimi kryesor i presidentit është të sigurojë interesin kombëtar dhe sigurinë kombëtare të popullit tonë. Së bashku ne qëndrojmë të bashkuar në luftën kundër krimit ndërkombëtar, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane. Çfarë do të thotë kjo? Vazhdimësia e politikës Trump, dalja në pah në çdo moment e kësaj politike, dhe jo pa qëllim në çdo intervistë që kemi bërë, kam thënë, po preke sigurinë e Amerikës, je i mbaruar. Je i vdekur politikisht, nuk mund, do dalësh, do japësh hesap për këtë. Mos harroni se Shqipëria është vendi i cili është cilësuar si vendi ku hyn kokaina dhe del kokaina. Heroina e çdo drogë tjetër, fentanilina, çdo drogë tjetër, hyn dhe del. Pra, korrupsioni në Shqipëri është galopant. Droga në Shqipëri nuk jemi vend që prodhojmë drogë. Por nga raporti 2024, ka qenë raporti 2024 në Itali, kur thoshte që 50 ton drogë kalon nga Shqipëria në vit. Raporti 2024. Kështu që Shqipëria është çerdhe, është vatër, e cila është bërë pik magazine. Dhe këtu magazinohet dhe këtu shpërndahet droga, por ajo që është më kryesore, prishet interesi i, apo preket interesi i Amerikës. Unë e kam thënë edhe në shkrimet e mia, prapë të kam cilësuar që preket qoftë tek porti i Durrësit, qoftë te droga, qoftë te krimi i organizuar. Pastrimi i parave. Dhe ajo që është më e keqja, që Shqipëria në politikën e saj ka pas për 35 vjet dhe vazhdon të ketë një politikë sorosiane. Akoma nuk është goditur politika. Kjo lloj politike që po bëhet në Shqipëri. Mos harroni se tash ai u mundua ta shesi apo ta fali Sazanin vetëm për të qëndruar në politikë. Rama vetëm për të qëndruar në politikë mundua ta shesi dhe Sazanin e ka bërë Shqipërinë si baçën e vet. Por gjë që nuk i shkon. Në zgjedhjen që bëri, në zgjedhjet e fundit që u bën, domethënë për BKH-n dhe për SPAK-un, e dërguara me zërë nuk foli fare, nuk dha asnjë lloj deklarate. Por la të të bëhesh që të fliste. Dhe ajo që ishte kryesorja ishte sepse edhe Rubio kur solli atë përshëndetjen e 29 nëntorit, pra gjatë përshëndetjes gjithmonë që s'kishte bërë ndonjëherë vaki, që flitesh për drogën, për korrupsionin, për prekjen e interesave të dhe sigurisë të Amerikës. Kështu që takimi që bën, qoftë me BKH-n apo me SPAK-un, tregon se tashmë kemi një qasje tjetër të politikës të SPAK-ut dhe të BKH-s. Rama, unë e kam thënë prej kohësh, qysh pas ardhjes të Trumpit, unë e kam deklaruar që Rama, dhe sidomos pas kthimit të FBI, se jemi i vetmi vend që kemi FBI prezent, asnjë nga vendet e tjera nuk e ka. Rama nuk e komandon më SPAK-un. Ka element që mund të japin në informacion, por nuk e komandon më. Dhe mos e komanduar më, ndodhen të gjithë veprimet e SPAK-ut. Nuk i kishte shku ndonjëherë në mend shqiptarëve që Belinda Balluku do arrestohej, apo do merresh e pandehur, pavarësisht se s'po arrestohet akoma nga veprimet juridike. Jo për faj të SPAK-ut apo të gjykatës, po për veprimet juridike që po bën Rama, pengesat që po artificiale që i bën, kanë bërë që mos shkojë pas hekurave. Por gjithmonë politika e Amerikës është droga, pastrimi i parave. Ha? Dhe me këto, qoftë edhe me agjenturat e huaja, kur Rama është pjesë, ja u kam thënë qysh në fillim, Rama është pjesë e agjenturës kineze. Dhe këtu është ajo pjesë ata nuk e falin më Ramën. Sepse ka cënuar thellë interesat e sigurisë amerikane. Nuk të lejon ty një, ai tek ne, interesat tona, interesat kombëtare i ka bo cop cop, sepse tashmë kanë dalë të gjitha, qoftë me AKSHI-n, qoftë me këtë të SHIK-ut, të këtë që e hoqën nga te Kosovara, që e hoqën nga Kosova edhe e solli ky e boni kryetarin e SHIK-ut, domethënë një agjent e UDB-ës merr edhe kryetarin e SHIK-ut. Ë? Një drejtoresh AKSHI-t nuk di se kë i jep hesap gjithë dynjos. Dhe mirë po ka një problem se të gjithë informacionet janë informacione të klasifikume që i merr presidenti, kryeministri dhe kryetari e parlamentit. Dhe këto informacione nëse del ti dhe i shet pastaj, pra bën cënon sigurinë të Amerikës dhe të NATO-s, dhe anëtari i NATO-s. Fatkeqësisht ne jemi anëtarë të NATO-s. Nuk e di domethënë se si mund të binë dorë të këtij njeriu, informacione, po Zot fal NATO ka dhe një të mirë që pavarësisht se je në ato lloj organizate, jo të gjithë informacioni shpërndahet në mënyrë, cakton ajo komanda e cila është në Amerikë dhe ajo komanda e cila vetëm ju jep informacion vetëm aty në anëtarëve të cilët do ajo t'ja u japi. Pra, nëse i jep Francës, nuk ta jep ty, nëse i jep Gjermanit, nuk ja jep as Francës, po s'ta jep as ty, apo tjetër të tjetër. Pra, kanë edhe ata një siguri të brendshme. Po pavarësisht nga kjo, tash, duke nis me marrë vetëm portin e Durrësit, aeroportin e Vlorës, po portin e Lionit në Sarandë, vetëm këto të treja të marrësh, do të shohësh që e kanë dërrmuar sigurinë kombëtare. Por kanë prekur edhe sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që tashmë lufta është frontale. Dhe thirrja e Ramës në Amerikë, para drejtësisë amerikane, ju do shihni që lëvizjet këtu pastaj do jenë çuditshme, unë kam thënë shqiptarët do i binë murit me kokë, ë? Kur të marrin vesh se çfarë ka ndodhur realisht këtu dhe kujt i kanë besuar. Dhe unë jo më kot kam thënë është politika, Rama dhe politika shqiptare. Sepse të gjithë e kanë përlyer duart ke Sorosit, të gjithë kanë lujt politikën e Sorosit. Nuk është një këtu. Këtu janë të gjithë. Nga ta kapësh ku ta nisësh, qoftë partitë e vjetra, qoftë partitë e reja që janë akoma më tepër të lidhur. Se janë të ngritura pikërisht nga Sorosi. Kur kanë dalë këto parti, unë kam thënë, Sorosi hodhi në treg skalonin e dytë. Pse? Sepse nuk duan ta lëshojnë pushtetin. Shqipëria është çerdhe e Sorosit. Është çerdhe, guac. Guac i Sorosit është Shqipëria. Dhe gjithë të ndërtime që bëhen, pikërisht bëhen sepse ishte menduar që organizata e Sorosit të vinte në Shqipëri, instalohet në Shqipëri. Dhe politika tyre kjo ka qenë. Sepse kanë pas një strehë të ngrohtë në Shqipëri, të them. Ishin të paprekshëm. Përkundër, bëheshin servil karshi tyre. Dhe bëhen akoma servil edhe sot. Pavarësisht se flasin, thash u lërasin, bëjnë sikur e shajnë Sorosin. Po ke Sorosi shkojnë. Po ai paguhet. Se është ajo beteja shaj sa më shumë, që të të besojnë njerëzit ty, që ti je kundër meje. Kështu që kjo lloj deklarate e ambasadës amerikane bie në linjën totale të politikës. Të politikës së sotshme, jo vetëm politikën gjeostrategjinë që ka Amerika, patjetër. Por ajo e sotshme në Shqipëri që nuk po ndodh në Shqipëri, është ajo parapërgatitja, ë për të parapërgatitur njerëzit qoftë edhe për këtë vajtje para drejtësisë së Ramës në Amerikë. Pra bëhet ajo që qoftë SPAK-u, qoftë BKH-ja, qoftë GJKKO janë në mbrojtje të Amerikës. Dhe jo më kot, ajo u shtua personeli, apo erdhi ajo toga e Deltës para vitit të ri, erdhi në e Dea, se erdhi para vitit të ri në Shqipëri. Pra u shtuan forcat. Pikërisht sepse edhe ata mendojnë se ndoshta diçka mund bëhet një rrëmuj. Se gjithë të lëvizjet që po bëhen, ë? Se masi u nejt një vit pushim, tash hajde çohemi bëjmë lëvizje tjera, tash që po vjen dhe po bëhet, si me thënë, po ju ka mbledh laku të gjithëve, i ka ardhur në fyt, tash tonin komët, hajde kush po na shpëton. Edhe të bëjmë ne gjë. Por harrojnë se shqiptarët, harrojnë që shqiptarët vërtet janë ai populli që të nënshtrohet, të bëhet, jo nga dëshira, por nga pamundësia, se e ke lënë pa bukë. E ke lënë pa bukë, e ke varfëruar, e ke terrorizuar. Dhe kjo është tashmë që do përgjigjen këta, do përgjigjen të gjithë. I pari që duhet përgjigjet, i pari që kput penin e atë filispanjën e tespive është Rama. Në qoftë se goditet Rama, dhe do goditet patjetër, do hapet tespit. Edhe do më qifen gjitha, do ikin gjithë, do nuk dinë se nga do shkojnë. Qoftë grupet kriminale, qoftë për drogën, qoftë edhe për politikën. Se është e pamundur. Kur unë pata deklaru atëherë që dy kontenierët e drogës u zhdukën mbrenda natës në port të stacionin nuk foli. Mbrenda natës u zhdukën dy kontenierë drogës. Asnjëri s'foli. A që kam thënë, Banakini vazhdon sjell drogë dhe vazhdon bën reklam televizive. Është çmenduri. Është çmenduri. Porti i Durrësit është në pikpyetje dhe në shtator këta bëjnë tender, hedhin milionat lekë të tjera. Hedhin milionat lekë të tjera, megjithëse janë me flamur të kuq të gjithë. Vazhdojnë akoma. Ashtu siç vazhdoi dhe Belinda Balluku dhe këta e tregojnë hapët, nuk është se duam ta themi, po këto e tregojnë hapët vetë me veprimet e tyre, e tregojnë hapët vetë. Tash është turpi më i madh. Një i dënuar dali dhe të bëjë moral. Mi po këta nuk kanë as moral, as familje, as zot, as komb, as nuk njohin asgjë. Këta janë gjëja që është ke këta është vetëm para. Vetëm para njohin këta, nuk njohin asgjë tjetër. Këta mendojnë se çdo gjë është paraja, jeta është para, nuk është para jeta. Njeriu ka dinjitetin, ka moralin, ka personalitetin, ka familjen, ka besimin në komb dhe në Zot. Po si pate këto si e? Por, që të kesh këto, duhet veprosh në këtë lloj forme. Po jo me deklarata, se i kam pa shumë dalin nëpër televizor, kam mësu ca llafe dhe fillojnë i përdorin vend e pa vend. Po të sorësit janë. Çuditërisht tu sorës është ulë këmë kryq. Si na si vend tjetër. Jemi një vend që ne varemi, domethënë totalisht nga politika tij. Kështu që Amerika sot, duke qenë se edhe Soros e ka shpallë organizatë terroriste, patjetër gjithë atë investim që ka bërë Amerika do ta rikthej, se nuk ka mundësi që të dështojë. Është e papranueshme që Amerika të dështojë. Dhe Rama të vazhdojë të qëndrojë akoma. U mundua me gjithë format, me gjithë mënyrat, për t'ju afruar presidentit Trump apo administratës Trump. Pra po të ritheksoj, falë asaj Suzi, që është shefe kabinet, që ka bërë të gjithë agjendën dhe që këtij ka vu kryq që ditën e parë që ka ardhur në zyrë. Ky se kuptoja. Nuk e kuptoj. Ajo që kur vajti me Zelenskin këta të Europës, kur Van der Lindi kërkoi ditë fotografi para Trumpit, ishte po kjo që dha urdhër që dalë atje në fund. Dhe ai ishte sinjal politik. Këta të Europës nuk e kuptuan. Dhe të shohim shkatërrimin edhe të kësaj, edhe të kësaj Europe do e shihnin shumë shpejt, siç Rama do shihnin edhe shkatërrimin e Europës. Belinda Balluku ka dalë në terren për të monitoruar përmbytjet në Shqipëri. E ndërkohë duket se edhe banorët e Durrësit janë ngritur në protestë për të protestuar ndaj situatës së vështirë në këtë qytet, ardhur si pasojë e mosfunksionimit ndoshta të investimeve që janë bërë në këtë qytet. Si gjykoni të ndara pra prezencën e Ballukut edhe pse është e kërkuar nga SPAK-u për të arrestuar, si dhe situatën që po kalon Shqipëria me përmbytjet? Ky nuk është vetëm karshillëku që Belinda Balluku vazhdon të bëjë karshi qytetarëve apo vetë politikës, po ky për mua është rrënimi total i një shteti. Sepse një e pandehur të dalë dhe të bëjë propagandë apo të vazhdojë në postet shtetërore, domethënë bën nonsensin më të madh. Domethënë në gjithë botën, po kudo ta vesh gishtin glob, nuk ndodh kjo, në asnjë shtet tjetër të botës nuk ndodh. Nuk ndodh sepse tash kjo është tashmë është e pandehur në drejtësi, është me dosje e akuzuar. Nuk është se po hamendësojmë, është e akuzuar. Dhe një person i akuzuar të dali para mediave dhe të gjithë mediat, në këtë rast duhet të ishin mediat të paktën në një moment të vetëm ta kishin treguar vetëm që ne jemi në shërbim qytetarëve, jemi të pavarur. Mediat nuk duhet të kishin vajtur. Nuk duhet ta kishin transmetuar fare. Një media e rregullt nuk e transmetonte fare. Por jetojmë në Shqipëri dhe vazhdon ai karshillëku që i bën drejtësisë, i bën politikës, i bën dhe vetë partisë vetë. Opozitës po e po. Kthehemi tek Durrësi. Durrësi është një qytet i cili kam dëgjuar shumë, bile kam dëgjuar dhe idiotizmin që Durrësi është në nivelin e detit. Durrësi është një qytet që është nga 5 deri 20 metra mbi nivelin e detit. Punimet që janë bërë në Durrës, duke filluar qysh në shkatërrimin e portit Durrësit, edhe porti Durrësit ka qenë një barrierë, themi, e qytetit. Po tek Veliera, që bëri Dako, tek shkatërrimi i infrastrukturës, duke marrë parasysh bërjen e disa rrugëve, tek porti duke shkatërruar atë sistemin e shinave, dhe bën rrugën, hoqën, ka qenë 17 palë shina në Durrës, i hoqën dhe bën një rrugë. E prishën edhe atë infrastrukturë. E ulën edhe pjesën e kuotës së rrugës dhe ajo që ndodh, ndodh që këtu përveç kënetës, se këtu nuk është përmbyt vetëm këneta, është përmbyt edhe qyteti. Pra, që se marrim nga muzeu deri te Currilat, muzeu është varrezat e dëshmorëve për ata që s'e dinë Durrës, jo muzeu arkeologjik. Deri nga muzeu deri te Currilat e gjithë Durrësi është i përmbytur. Përveç pjesës të sipërme, domethënë Durrës pjesa qyteti vjetër nuk është përmbytur. Është i riu, themi, ato që janë bërë zhvillimet e më vonshme e njërën e tjetrën. Çfarë ndodh tani? Këta mirë që kanë bërë investime, mirë që kanë bërë, kanë vjedh aq shumë sa edhe investimet që kanë bërë i kanë bërë në atë lloj forme e cila nuk është funksionale. Pra, kanalizimi i ujërave nuk është bërë. Hidrovori nuk punon, sepse është mbi nivelin e kënetës. Pra nuk e thith, nuk e nxjerr. Dhe çfarë ndodh tashmë? I gjithë ujti që vjen nga kodra, i gjithë zbarkon në Durrës dhe del ke stacioni tren deri te ura e Dajlanit. Mirëpo, kanalizimi që ka qenë dikur, se kjo është ajo, ai, ai, ai çmenduria e ndërtimit, kanalizimi që ka qenë dikur, që dilte deri te plepat, ai kanalizim është prishur. Ju vetëm po të kujtoni rrugën, rrugën e plazhit, që ishte një rrugë e gjerë, u kthye, u, u prish, u ndërtua, u bë, u bë me me hundë dhe me bryla aty, që s'merret vesh çka ka bërë Dako në atë kohë. Dhe i gjithë kanalizimi asaj kohe iku. Pra ne në Durrës nuk është problemi se u mbyt nga shiu. Nuk është problemi se Durrësi aty është, nuk është puna se Durrësi lujti niveli i detit në Durrës. Durrësi aty është, dihet Durrësi. Thash, nga 5 deri 20 metra është niveli i detit. Po aty ka qenë gjithmonë Durrësi. Problemi është pse mbytet. Ku janë investimet? Dhe po të marrim dhe pjesën tjetër pastaj. Pse u lejuan këto ndërtime, qoftë edhe ndërtimet informale po flasim tashmë. Pse u lejuan këto që të bëhen rrafsh me tokën? Dakord e bërë informale, dakord pa leje, pa gjë. Po jo rrafsh me tokën. Pra, pse nuk u dha një xhoklaturë ndërtimeve? Themi, 20 centim, 30 centim mbi nivelin e tokës dhe aty të fillonte banesa? Sepse kjo është gabimi edhe edhe i i ndërtimeve pa leje. Pra, ndërtimi pa infrastrukturë. Pra, nuk ishte infrastrukturë në kënetë, prandaj ndodhi kjo. Nuk ishte rrugë ku ti të matje kuota. Dhe ndodhi kjo pastaj. Tashmë e gjitha ajo pjesë vjen vjen dhe ngarkohet Durrësi. Dikur ka qenë këneta, se Durrësi po ta shofësh, se këta edhe flasin, po s'di se nuk nuk di ose s'e ka parë një qytetin, nuk e njohin fare. Se dhe vorrezat në Durrës, po t'i shofësh, nuk janë në fushë. Janë në kodër. Po ato vorreza nuk janë të sotshme. Ato vorreza janë, themi, shekullore. Po si është e mundur para një shekulli atje, apo dy shekuj që janë bërë vorrezat, janë bërë në, në atë vend? Nuk u bën fushë, kishte fushë, sa dush aty. Përballë vorrezave është fushë, pse s'u bënte fusha, po u bënte kodra? Pra, tregonte se Durrësi, ajo pjesë aty përmbytet. Po në Porto Romano, porti që u bë, ajo që u kam thënë, që do t'ja u haj kokën gjithë, se edhe ky Rama që po ikën, edhe për këtë port po ikën. Ai port që do t'ju haj kokën. Se është bërë një katraur tek porti i në Porto Romano. Pra janë bërë dy, dy element. Porti i Durrësit që po shkatërrohet dhe Porto Romano që është është një shkatërrim total që po i bëhet i bëhet sistemit. Qoftë edhe energjetik tashmë. Dhe ajo që të vjen keq, të gjitha ato investime, të gjitha ato rrugë që janë shtruar aty, me këtë lloj përmbytje të gjithë do çahen, do shkatërrohen, do rrëshkasin. Sepse nuk ka asnjë lloj kanalizimi. Nuk nuk mundet, nuk mundet të, të qëndrojë pa kanalizim, pa drenazhim. Nuk ka tokë pa drenazhim. Dëgjoj idiotizma ato që thonë janë janë bo themelet, pra ne s'ka drenazhim. Jo, jo. Ka kanale dren, drenazhuese ka pasur. Dhe këto kanale nuk ekzistojnë, nuk pastrohen. Nuk mund ta çosh eskavatorin sot ti të pastroj kanalin, nuk e pastron kanalin sot eskavatori. Dhe këto janë dëme kolosale të qytetit. Dhe kjo është ajo pjesa pastaj që pushteti vendor në vend të merret me pastrimin e qytetit, në vend të merret me kanalizimin e qytetit, atëherë merret me me korrupsione, me betone, me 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 lale lule, me zbukurime. Ça duhet ai zbukurim që ti i bën qytetit qoftë edhe për festë, kur ti të nesërmen të përmbytet qyteti? Dhe ajo që është pastaj më më nuk ka ndodhur ndonjëherë që të vdesi njeri në kohë përmbytje në Durrës. Dhe vdekja e personit, atij punëtorit, bëri që të futet prokuroria tashmë në hetim. Që nganjëherë duhet të thush çdo e keqe e ka i të mirë. Pra, po mos kishte ndodhë kjo, prokuroria s'do u fuste në hetim. Po ndodhi vdekja e tij, tash sot prokuroria ka marrë në hetim. Deri ku do ta çojë, nuk e di. Po që është një skandal i vërtetë. Durrësi është shkatërruar. Durrësi nga një qytet muze, nga një qytet arkeologjik, nga një qytet mijëravjeçar, të arrijë dhe të katandiset në, në, në dorën e ca horra, që e shkatërruan atë qytet. Nuk është problemi se ju dhe 5 lekë atyne banorëve apo s'ju dhe 5 lekë. Nesër do ndodhi prapë. Problemi është te zgjidhja, nuk është problemi ja ja u dhe atë, atë ndihmë. Po nesër do ndodhi prapë. Ça do, prapë do t'i japësh ndihmë? Kush është zgjidhja? A ka zgjidhje, s'ka? Nuk ka zgjidhje, sepse duhet po s'u bën, po s'u bën drenazhimi i tokës, po nuk u bën kanalizimet, ujërat e bardha dhe ujërat e zeza, gjithmonë do ketë ky ky lloj ky në Durrës një pikë shi bie mbushet Durrësi. Dhe bashkia bashkia e Durrësit nuk nuk di se ça bën. Nuk di ça bën. Tash merret me lale lule, kërkon, bën Rama tash i ka futur edhe janë dy pallate mes mes Durrësit ke zona prap arkeologjike, i ka futur janë dy pallate të mëdhenj, tre pallate të mëdhenj, nuk di se sa se ka aprovu tashmë, do zoti e heqin nuk shkatërrohet më Durrësi. Durrësi e gjithë Shqipëria gjon, po po flasim për Durrësin. Mes qytetit i ka fut një, një dy pallate ka 70 kat, ku di unë sa i ka po. Dhe ta shkatërrojmë fare qytetin. Dhe pastaj themi pse u përmbyt, po të përmbytet. Pra. Durrësi s'ka ujë, Durrësi përmbytet. Se kështu e bën. Edhe zonën e Currilave kështu e bën. Dhe e gjithë ajo kodra e ra poshtë. Gjithë ndërtimi që janë ra, do vi, do vi momenti gjithë ndërtimi që janë atje do vinë poshtë në det. Një, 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 një përgjegjshmëri e papërgjegjshme. Pra këta janë koshient për atë papërgjegjshmërinë e tyre. I kanë prish me koshiencë. Se janë vetëm sipërfaqësorë. Dhe kur e marrin dorë pastaj njerëz që nuk janë profesionit, absolutisht do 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 mësojmë në këtë në këtë lloj forme, në këtë derexhe do shkojmë. Zoti ka shpëtuar ata njerëz se jeta e njeriut është më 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 e shtrenjtë se sa çdo tullë llaç apo lavatriçe frigorifer që mund të jetë. Jeta e njeriut pak me një jetë, edhe një jetë që ka humb thash është është e tmerrshme, s'ka ndodhur ndonjëherë në Durrës të vdesë njeri për për dhe aq më tepër që ishte punëtor, nuk ishte as as qytetar që se një herë para, nëse ju kujtohet para para janë 4 muajsh, 5 muajsh, ë, kur ra shiu i madh, tjetrin e zuri korrenti, po te aty zona të Kënetës. Po te zona e Kënetës e zuri korrenti. Aq e tmerrshme është ajo zonë. Në nuk vë dorë njeri. Po, unë e kam thënë do ketë vetëm bilet, bilet vajtje, nëse do shkeli në Amerikë, unë kam thënë do ketë vetëm bilet vajtje, nuk do ketë bilet kthimi. Nuk do ketë bilet kthimi për vetëm arsye sepse thash drejtësia amerikane nuk është nuk është si drejtësitë e tjera, të cilat të lejon e të bën, ë thash rasti i Maduros nuk është nuk nuk do të gjykoj absolutisht asgjë, por rasti i Maduros, domethënë marrja e tij e një presidenti në detyrë. Thash i lejmë të gjitha i ligjshëm, i paligjshëm, kjo, domethënë, ishte president i ligjshëm apo i paligjshëm, e njohim, s'e njohim, ka vjedhur, s'ka vjedhur. Po marrja në detyrë e një presidenti dhe nxjerrja para drejtësisë amerikane do thotë se Rama, Rama do të shkojë dhe nuk do kthehet më. Domethënë, do të marri, do të marri akuzën, do marri akuzën, do të merret si i pandehur. Mos harroni se ka është Pavarësisht se këtu është vetëm çështja McGonigal apo Sinaloa, e dyta është më e rëndë se sa e para, por kemi edhe edhe atë dosjen Bilali, në qoftë se ju kujtohet, kur Rama ishte në Amerikë, ai është dënuar, Rama nuk i hyri gjë në këmbë, por ajo që është kryesorja është sepse sepse edhe pjesa tjetër pastaj që duhet të kuptojmë edhe një gjë tjetër që Rama ka një pasuri në Amerikë, jo vetëm vilën luksoze që ka, po edhe kompanitë që ka, edhe vilat edhe apartamentet që ka në, në New York, në Bahaj ku ka dhe në Bahama ku ka dhe parat në bankën e Sorosit, të gjitha janë, unë u kam thënë që të gjitha janë të, të konfiskuara. Tash tashmë atje i është bllokuar, domethënë edhe pasuria e tij është bllokuar, kështu që ai do të shkojë dhe do të përballet aty se nuk ka shku, nuk ka nga lëviz më. Pra, politika e Trumpit kur dha atë për 90 ditë dua që Ballkani domethënë të bëjë gjithë atë rifreskimin themi, të nxjerrë të gjithë inventarët të saj, këta nuk e morën seriozisht, siç nuk e morën seriozisht qoftë edhe Van der Lindi, qoftë edhe Merzi apo Macroni apo këta kur Trumpi goditi, do jo goditi, po paralajmëroi atë Europën duke thënë me çështjen e refugjatëve, me politika që i po ndiqni, kujdes me NATO-n, duhet paguni lekët, këta vazhdonin akoma derisa ka ardhur kjo situatë sot në Europë, ku bën pjesë edhe Rama në korrupsionin e Europës, ku bën pjesë edhe Rama, patjetër sepse thash, ky është ai portavoce e Sorosit, i caktuar i Sorosit për Europën. Kështu që Rama patjetër duhet shkojë, shkon edhe si lider i Sorosit në Europë, jo vetëm për këto afera që ka bërë, po ajo që është më kryesorja, që unë kam ngulur gjithmonë që është e pamundur që të prekësh sigurinë e Amerikës dhe mos gjykohesh. Kjo ishte nonsens. Kështu që jo pa qëllim ju thoja që deri në fund vitit do të mbyllet kjo histori. Kështu që Rama do të shkojnë, për sa kohë shkon, ju e keni vënë edhe në SPAK kur shkojnë, nëse është person ndjeni, ikën pa avokat, merr ndjeni për atë qa diti deklaron dhe pastaj nëse je person në hetim apo merr akuzë, patjetër do thotë do radhës tjetër do vish me avokatin sepse do marrësh akuzë. Kjo është ajo që Rama ka bërë dhe ka anashkaluar ajo letër porosia që Rama para një viti e gjys, që Ramës i erdhi një letër porosie dhe Rama nuk e deklaroi, ajo që unë i thosha Ramës hape atë zarfin çka ka mbrenda, na trego çka ka mbrenda. Pra, pyetjet e Ramës janë bërë. Në ndjenin time të gjithë pyetjet çka ka pas FBI-ja janë bërë. Drejtësia amerikane ja ka bërë pyetjet, por ajo që nuk i ran, domethënë o u anashkalua apo u bë, por nxjerrja nga departamenti i drejtësisë e i dosjes i publikuar në mënyrë publike që s'kishte bërë vakina i herë që departamenti i drejtësisë në Amerikë të botonte një dosje e cila nuk ishte në gjykim, tregonte hapur që ky do përfundonte në këtë lloj gjendje, pra do thirresh se s'bën, nuk e di pse u zgjat për politikat e tyre, për nuk di se si i kanë, domethënë, mënyrat e hetimit, të veprimit janë ndryshe nga ato tonat. Këtë po e shohim edhe me veprimet që bën SPAK-u, që tashmë bën veprime të ndryshme, nuk është më ai SPAK-u që vepron në atë formë. Kështu që sot pas ka dalë ky lajm që me datë 20 do shkoka. Mua për vete, domethënë unë nuk e kam parë ndonjëherë Ramën jashtë objektit të drejtësisë amerikane apo të drejtësisë shqiptare. Jo më kot kam thënë që gjithë grupet kriminale, droga, korrupsioni, të gjitha shkojnë në një pikë tek ajo që quhet Edi Rama, por që unë e kam cilësuar gjithmonë që ka ndërtuar mafia në shtet dhe në asnjë mënyrë nuk e kam pranuar kurrë ta quaj narkoshtet, por kam thënë gjithmonë ka ndërtuar mafia në shtet dhe kjo mafia shtet tashmë do shkërmoqet, do bjeri, se nuk ka rrugë tjetër, domethënë, i gjithë korrupsioni që është bërë, gjithë droga që kalon, është pavarësisht se Rama u mundua me Sazanin, t'i fali Sazanin, t'i bëj, por po të vesh re edhe tërheqja e Kushnerit ishte pikërisht në fund vitin e vitit të kaluar, u tërhoq nga Sazani, pra bëri një pezullim, solli një shkresë nga data 25, ndoshta nuk më kujtohet mirë, ka sjellë një kërkesë ku u tërhoq nga Sazani, nga investimi në Sazan, bëri një pezullim, domethënë deri në fund 26-ës, duke pas parasysh që ky person është nën hetim, domethënë, apo do merret në hetim, kështu që e la pezull edhe ai. Dhe kjo tërheqje që bëri Kushneri, dhe ky është një sinjal tjetër, domethënë, pozitiv për sa i përket Shqipërisë, jo Ramës, që Rama nuk mund t'i shmanget më drejtësisë amerikane. Do të ishte ndoshta, nëse do ishte një politikan i mirëfillt, do kishte bërë tërheqjen atë që ju kërkua që të tërhiqesh. Në mënyrë të qetë dhe nuk e bëri, po vazhdoi me atë kokëfortësinë e vet, me programin që ka Sorosi, se të gjithë ta majtistët pavarësisht se sot edhe Sorosi kur përmendet, përmendet si Soros, e dikur përmendet komunizëm, sot thonë Sorosi, po komunizmi, Sorosi një janë, majtistët janë të gjithë këta, nuk është se ndryshojnë ndonjë gjë të madhe. Por sot ka një emër tjetër, domethënë. Kështu që Rama tashmë do përgjigjet. Unë them i qëndroj prapë asaj që unë kam deklaruar që Rama ka vetëm biletë vajtje, nuk ka biletë kthimi. Ta filloj nga fillimi, unë them që Ben Ahmetaj është marrë nga, është marrë, domethënë është dorëzuar, themi, para drejtësisë, se sa Ben Ahmetaj është arratisur apo tentativë arratisje, siç thonë këta është duke iku bëri njërin tjetër. Këtë gjë e kam deklaruar që ditën e parë. Kam deklaruar edhe se nga ka hik, ku ka qëndruar, edhe kur vajti në Zvicër, në të njëjtën kohë që të gjithë thoshin që është në Greqi, është këtu, është atje, nuk dihet se ku është. Po kjo pak rëndësi ka. Ben Ahmetaj, kur u dorëzua, u dorëzua me atë të penduarin, themi, bashkëpunëtorin e drejtësisë, dhe Ben Ahmetaj ka referuar të gjithë pyetjeve që janë bërë, apo të gjithë dosjet që ishin bërë në Amerikë, Ben Ahmetaj ka konfirmuar apo ka shtuar diçka më shumë, apo mund të ketë hequr diçka nga ato dosje që janë bërë. Kështu që po ta vesh re, edhe intervistat që jep Ben Ahmetaj janë intervista të kontrolluara, nuk janë intervista që Ben Ahmetaj i bën në mënyrë lineare. Ben Ahmetaj të gjithë i bën të kontrolluara dhe kjo është ajo që FBI-ja ka përdorur gjithmonë. E ka nxjerrë Ben Ahmetaj për të treguar ato bëmat e Ramës apo të qeverisë të Ramës dhe disa gjëra dihen, disa i konfirmon, pastaj dalin që pas kësaj ndodhin disa veprime jo grupet kriminale, jo hapet afera, pra bëhet një parapërgatitje nëpërmjet Ben Ahmetajt ata po luajnë një politikën e parapërgatitjes së opinionit publik. Pra për ta informuar opinionin publik para se të ndodhi veprimi. Çka do të thotë, nëse jepet për tunelin e Llogaras, pavarësisht se ne kemi diskutuar për tunelin e Llogaras, dalja e Ben Ahmetajt si zëvendës, se ka zëvendës kryeministër dikur, nuk është njeri i thjeshtë që po bën një analizë apo nuk ka fakte. Dalja e Ben Ahmetajt pastaj edhe deklarimi i tij në opinionin publik e bën atë që opinioni publik në momentin që ndodh mos të jetë, mos të shokohet, mos të ketë ndonjë shokim të madh, ndonjë gjë të madhe që thotë bu bu. Dhe duke diskutuar pastaj opinioni publik, duke diskutuar, duke u bërë mediatike, duke diskutuar nëpër tavolina, pastaj njerëzit arrijnë të kuptojnë, arrijnë të kuptojnë se çfarë dëmi është bërë dhe në momentin që vepron SPAK-u, pastaj absolutisht nuk keni pa që në momentin që vepron SPAK-u nuk ka ndonjë reagim negativ. Ë, karshi SPAK-ut apo në një reagim pozitiv karshi personit. Pra që thonë, si me thënë, themi atë fjalën gjynah që ja bën se ky nuk është i tillë apo nuk është i tillë. Pra bëhet një parapërgatitje terrenit dhe pastaj vepron SPAK-u. Këtë lloj, unë prandaj u kam thënë që SPAK-u ka ndryshuar qasjen e tij dhe po bën atë veprimet e tij që në Shqipëri nuk ka ndodhur ndonjëherë kjo, që të hidhen treg gjëra dhe pastaj të veprohet. Se gjithmonë kanë qenë të infiltruar, kanë qenë rrjedhje informacioni, kurse këta nuk e kanë këtë lloj problemi, nuk e kanë se gjën e kanë kontroll. Gjën, duke pasur gjën kontroll, ata e dinë shumë mirë, sepse dinë shumë mirë dhe lidhjet që janë. Për shembull, në opinion publik nuk mund të pranohen që shefi i policisë, që është më i madhi i policisë, edhe të jetë i implikuar, por Proda për shembull ju mor telefonin, po askush nuk tha që pse ju mor telefoni këtij personi. Po të gjithë thanë që po, policia është e implikuar me krimin dhe me drogën. Kështu që ai çfarëdo që thot Ben Ahmeta sot, duhet ta shihni në atë pikën që është ajo pika që e shtrohet rruga përpara, ë? Hidhet djerë dhe pastaj hidhet asfalti. Edhe me Ben Ahmetën këtë lloj politike kanë bërë. Kështu që çfarë do të thotë nuk ka se çfarë thot Ben Ahmetaj, nëse do marr nga pikpamja pastaj politike, nuk ka ndonjë apo korruptive, nuk ka çfarë thot ndonjë gjë më të madhe, sepse dozit ku janë përfshirë të gjitha është edhe Arben Ahmetaj, ja? Vetë personi Arben Ahmetaj. Pavarësisht se Arben Ahmetaj mundohet të justifikohet, ta përdori këtë si justifikim për veten e vet, po tek e fundit edhe ai. Në dosjen e tij, në këtë dosje është emri i tij, ë? Mos ta harrojmë këtë asnjëherë. Pra Ben Ahmeta nuk është një njeri i pastër që po del dhe po tregon. Ben Ahmeta është në kupolën e këtyre. Është brenda këtyre dhe duke qenë brenda këtyre, ai di shumë gjëra, lëvizje apo se ku janë bërë pazaret dhe ku kanë ik lekët. Por jo se Ben Ahmeta është një njeri i pastër dhe po del tash para shqiptarëve dhe po deklaron, po bën denoncimet Ben Ahmeta dhe vetë është i pastër. Absolutisht jo. Unë e kam dëgjuar intervistën e Ben Ahmetit, qoftë edhe për bukën SHA, ku unë e di mjaft mirë, ë, korrupsionin që ka bërë Ben Ahmeti. Atë që Ben Ahmetaj e firmosi, ë, privatizimin dhe dy ditë para se të largohej nga posti i zëvendës kryeministrit, ministri i financave, a Ben Ahmetaj, megjithëse kishte 2 vjet që i kishte bërë, domethënë kishte shpall Shani, au kishte dhënë pronën, mas 2 vjetësh Ben Ahmetaj e bën firmos për të heq, për të heq, për ta, për ta zhbërë, domethënë veprimin që kishte bërë. Një veprim absurd. Dhe kjo është në SPAK. Po Ben Ahmeta mundohet ta trajtoj si gjë që unë nuk kam gjë, pra ato duart e pastra. I soj si Dako, se këta të gjithë me duart pastra, e edhe Rama është me duart pastra, ju e patë edhe Akshin e nxori me duart pastra. Edhe Belinda Balluku me duart pastra. Të gjithë me duart pastra janë këta. Po çuditërisht të gjithë vjedhjet i kanë bërë këta. Thash, Ben Ahmeta është pranuar nga FBI-ja, është pranuar që të jetë bashkëpunëtor për të konfirmuar apo për të dhënë disa detaje më tepër, më të hollësishme, që mos të ketë brum shumë, themi ne. Po të jetë ajo esenca. Dhe Ben Ahmeta këtë e ka bërë. Unë nuk pres se do thotë ndonjë gjë të madhe. Ben Ahmeta nuk e ka përmendur një herë që thotë Rama ka ndërtuar mafia në shtet, Rama është komandanti i të gjithë, të gjitha fijet shkojnë tek Rama. Dhe unë kam qenë pjesë e këtij, ky është pastaj nëse ti do t'i bësh nder këtij populli, duhet të thuash, unë kam qenë pjesë e kësaj mafie. Po sot hika. Për këtë arsye, se Ben Ahmeta nuk hiku për arsye ideologjike. Po e hoqe Rama për arsye të veta, prishje pazaresh. Këta janë thjesht prishje pazaresh. Megjithatë, thash, është ajo pjesa që bën politika amerikane, bën këtë, shtron rrugën, pastaj bën veprimin. Dhe opinioni publik e pret, jo si bom, jo si gjë që u bu bu, pse u arrestu ky. Se asnjëri si shkote në mend që Belinda Balluku do arrestohet. Po më duket se në këto intervista kemi bërë ne para Ben Ahmetit për sa i përket tunelit. Por, patjetër, duke qenë posti zëvendës kryeministrit, i jep më tepër akses fjalës Ben Ahmetit, patjetër. Plus edhe mediat, televizionet që fillojnë edhe bëjnë propagandën. Se kjo është e keqja në Shqipëri. Që këta e kanë poshtë mreti, rrof mreti. Nga fryera, ne shkojmë, fillojmë pastaj edhe kthehen. Nëse ti i vesh re gjithë njerëzit e Sorosit sot, megjithëse i kanë shërbyer apo vazhdojnë që i shërbejnë, vazhdojnë financiojnë nga Sorosi, dalin dhe bëjnë sikur janë kundër Sorosit. Pse? Për të qenë në lojë. Për të qenë në lojë. Dhe mendojnë se Amerika e ha këtë lloj, themi këtë lloj paçavure që bëjnë këta, që duan ta quajnë vetëm politikan, se politikan s'janë kurrë. Kështu që Ben Ahmeta do japi një intervistë për mua, nuk ka ndonjë, nuk e di se a do të tregoj Ben Ahmeta se sa miliarda euro janë bahajt në emër të Ramës, të Vučićit. Do ta nxjerrë. Do nxjerrë sekuestrimin që ka bërë FBI-a në Amerikë. Unë po them të Ramës, po janë edhe të tjerët. Se ka qenë ministri i financave, e di shumë mirë se ku kanë shku lekët. Megjithatë, do të shohim çfarë do thot në një gjë. Inshallah s'merret me pllakat e Brekë e Ariolës, ku di se çfarë nga parrohet.